Mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Qysh je? Mirë se u gjeta. Qysh jemi? Magbule Rexhepaj. Magbule Rexhepaj. E ka e tje? E ku për njëcës, komunës nga njëcës. Hadi, hadi mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Magbule, qysh je? Mirë. Apo na fol pak për jetën tonë? Po. Ka në ki prej familjes, Magbule? Ka vllazni dy, edhe dy motra. Ku jenë ata, ku jetojnë? Motrat njona në Konqort, njona në Hogosht, Vllaznia, njoni në Gjermani, njoni në Zvicër. E qysh ke jetu ty, me kanë ke jetu? Me burin ku më jetu. 27 një banë dy mund që më ka dhe. Dy mund? Po. Se në bashkë në lajmëruan, edhe burin dhe une, ama i kejnë në shkurt. Se në priti me ardhë. Në ngushlime. Faleminderit. Allah i gjennetin në shalom. Amen. Fëmi? Jo. As djala, as qi? As. As kom pas. As kom. Qysh ke jetu këto dy muaj, Magbule? Poj, se zeza. Shemë. Jo më rëzit bëll. Sa vjeqare je? Jo më të 57. 67? Po, 53. Kusht ka kalzu për këtu, për shpinë e plenë? Zotim ka kalzu në televizor të pa. Shumë faleminderit, shumë. Okej, okay, mirë se ke ardhë. Mirë se ju gjej. Inshallah, zotë të tje primër të gatë e knaqësh me neve. Shumë faleminderit. Gjalli të kunatit, a ju marë me juve, rria dhe rëgjej. A ju marë me juve. A po shkojnë atë dhoma? Po. Hadë, Magbule, mirë se. Faleminderit. Magbule. Fal. Ne emër tem, ne emër këtë atunit që kanë dhonë pare me bo këtë shpit, qelësin e dhomës. Shumë faleminderit. Bon bismillah që le dhe. Shumë faleminderit për ty, Allah i të ruft. Amen. Shtën e qelësin. Ullë që të është vanijat? Po, shumë faleminderit. Të e kini shoqë tjetën? Po, shumë faleminderit. Shumë falem derit. Së ma i kanë kontë. Ullu. Së ma i kanë kontë për mërësis. Më dhome ki me balkone, me televizore, me banjo, me këti këtu. Shumë falem. Ma shumë të mësëm kjo shoqa dhomës, jenë edhe ato infermierët qika që vinë të vizitojnë. Ashtë koha darkës. Po. E ka daldalë me zbrit me hamër darkë. Mirë se ke arë. Mirë se ju gjej, shalamit mire, Allah i që përblen. Amen, tonë dhe shumë. Se sërë që isha në televizor, ishte isha burin, ho për gjemajlë të isha bo mi i kalli e shkojna, se së më ka kësh më në këshirë, bon la kanë këshirë, faleminerë, ama kënë nëfë kanë dufë njëve nëse këna pasë. Pa e ke i më shkurtë. Këtu i ki ke. Roki së mu, ja. Tha gruja, tha hone për t'lo, tha ti që shdushë Thashë në asë një minutë së rrinë. Mirë se ka. Mirë se ju gjë. Hadë me shku më hamërë. Shëpërndi.